Jo avere në Klan Kosova nis me gazetarin Ardian Gajeri, i cili sjell një rëfim prekës për një familje e cila një shekull më parë u largua në Turqi. Pas 65 vitesh jetes atje, njëri nga ta kthehet për të takuar familjarët e tij në Kosovë. Nga cili fshat i Kosovës është kjo familje, cila është historia e tyre shumë vjeçare, e kuptoni të hënën. I ftuari mungjesit është Gani Halili, një nga alpinistët më të mirë të Kosovës, i cili na sjell librin në 100 majat më të larta Kosovë e Shqipëri, ku përmes fotografive dhe teksteve përshkruan 122 maja të maleve tona në 260 faqe. Ndërsa, Albiona sjell storje për arkivin e gazetës Rilindja. Kësaj here, ajo sjell këtë material për të na njoftuar me dy persona të cilët po gjurmojnë në arkivin e Rilindjes. Për këto dhe shumë materiale të tjera, nisni ditën me ora 7 në Klan Kosova.